Një loje, një urë në Super Sfit. Fotografia është e paqartë edhe shkon të qartësu. Dy garusit dalin këtu për të shtypur gongun, ndërsa të gjithë jeni në lojë. Kjo lojë ka 5 pikë. Çdo rondi ka 5 pikë. Gati jeni? Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Shohem çfarë do të na shfaqet këtu tani në këtë enigmë dhe kush do të jetë më i shpejt, Lezja apo Ryva? Të gjithë janë e garë, gjashtë garuesit, cili ta din mundet me ndihmu bashkëlojtarit. Po na shfaqet dal nga dal diçka. Dal nga dal diçka po na shfaqet. Olene, ta zhojnë se kush e ka fitu këtë rëmë, kush e shtypi gongën i pari. Unë e shtypa. Kush e gjeti pari fotografin? Unë e shtypa i pari. Faktikisht, asë ka drejta i me shtypa, jo. Jo, ka drejta se ka ditë kërkush. Jo, ka drejta unë me foli pari. Me foli pari? Se e pash, e vesh në lezë. E së më darë ka i të dhejtë që në halonë. U e pash lezë, janë alë valonë. Unë e të dhejtë që këka këpërë. Në shësha të dhejtë që në shka dhullë këtë. Lezë, bravo. Më të ditë lezë. Tani e kumëtoj lezë, a shfarë kështë në fotografi. Lezë, këtëve dhe shë qaja. Qërë, lezë, jatë. Sot, lezë, a mbush të në dhjetë. Lezë. Unë e kërë që në i portret, dhe pasi. E veçantja është, bitë gjitha, Leza është një shambull për të gjithë, i kam bush 80 vjetë edhe akoma punën. Edhe 12 gola i dhash. Po. Edhe në poshtë e rriven. Ja. I shala rriva ma kalën, 80-shën. Jo, me ndova në lojë në garë. Edhe në lojë, po ma ka lëquqje nështë ta pak. Ja, ja, me merite ke fitu. Ja, kanë shumë rëzikë. Sa vjetë karierët e t'ja leze dheri tani? Sa vjetë punë, karierë në profesion? 61. 61 vjetë karierë. Pa u nërë. Pa u nërë që t'ishna nërë, që t'ishna mujtë një vëmë dëmë dëmë dëmë. Me thonë drejten krejtë kjo, u bo më shumë për karierën, sepse 80 vjetë nuk mundet kërkush më livdu se zgjidhëm na, so kemi me jetu. Po 61 vjetë karierë, shumë rallë ndolla, po? Një duar tropitje për lezën, vazhdan akoma tjetë e dashur për publikon në serialin Qagoshtia. Zdo javë, lezë, vazhdojmë të shohim, falimderit shumë. Për angazhimin tënë që e bënë. Për befasin. Kështë që 5 pikët kujtë akojnë për këtë randë?
Neve, se une. 5 pikë të takojnë ekipit të legendave. Ekipit të legendave. Pra, të ndëruar shikues, tani ta shohim edhe rezultatin e përgjithshëm. Kjo lojë kishte vetëm 5 pikë, ishte befasi për Lezën. Sot e ka ditëlindjen, edhe pse ajo nuk e kuptoi çfarë kishte në fotografi. Feriti ishte ai i cili e gjeti fotografinë e parë. Rezultati është i barabartë. 15 me 15. A keni ndonjë koment për këtë ronda, është diçka e... Ja, kjo seni më i këndshëm që ka ndodhur në Supersuite. Definitivisht. Se kjo surpriza për Lezën edhe, sidomos për Lezën e cila është shembull për krejt njerëz e artit në përgjithësi për me shku hapave saj, që është shumë vështirë, po s'paku e kem një model ka duhet me shkua. Unë e përgëzoj Lezën për gjithë shka që ka kjo nga ka dhënë neve dhe falenderoj shumë dhe jem shumë krenar që unë kësët jem me në këtë ekip edhe pse një gjenat me e mesme, po njëna shumë inderum. Unime Lezën, ja, ja në nështë. Shka të flasim për Lezën është e tepërt, sepse barë opinioni, sidomos shqiptarën, barë ruzullin e tokës, ku jetojnë të gjithë janë të informuar për rezultatet e saja në lamin e kulturës. Lezën e kemi patur një artiste shumë të madhe, e cila edhe ditë vetësodit, për i dëshmon aftësit e saja, të artiste e pa marë parasysh moshen. Edhe shumë mirë më kujtojt kënga e Zotriut prap edhe një kolegi Lezës Ismet Pes, i cili thot se njëri nuk pyte sa vjetë i ka, po që shë ndinë vetën. E Lezëja akoma pëndinë. Bravo, Lezën! E përgëzojmë Lezën. Ekipi ku që zja, jeni të i morë lakmija ju? Së besoj që ka njëri që si me lakmi, një aktorit madhe. Gjenerata tona nuk besoj që do të arrinë atë. E shdrinë gjysë, me mujtë në rrinë, a shumë klasë. Shdrinë të gjithë shka? Jo, do delë që ka dush të dhe dje në me lejë se ka në nga punë së dje. Sabotorat, sabohin! Sholla për të dhe shumë tjera. Sholla dhe shumë tjera. Urime edhe nga ekipit kuqe zë. Ume ju dëshojt gjithë dhe kitë më kaloni mi. Me regula që ashtu duhet, gjithë morë me a kalu ati matë mirit. Po na e kema, let me a kalu juve, se ju kemi shambull juve. Po na duhet punë. Po rrugën e trasume. Na jem shumë a demela, se duhet me pranu. Vullnet edhe dashuri. Po ke dashuri, më rrinë gjithë ka. Jolla, për dashuri, këta tritë kanë me na kalu, se këta për dashuruen heret. Heret, ta. Ja, leze. Po me që e në shojnë heret. Një dhurat nga Supersuite dhe nga Vlera kompani për tetën Lezën.